176.000 persona do të përfitojnë një ndihmë financiare në vlerën e 400 dollarëve në kuadër të pandemisë. Kryeministri Edi Rama bëri publike paketën e dytë, e cila parashikon t'ju vinë në ndihmë punonjësve të turizmit, personave që janë pezulluar nga biznesi i madh, si dhe për punonjësit e biznesit të vogël që nuk kanë përfituar në paketën e parë. Në total, fondi i vënë në dispozicion për këtë kategori është 70 milion dollar. 10.000 punonjës në sektorin e turizmit, 66.000 punonjës që janë lërguar, pezulluar nga biznesi i madh, pra çdo biznes mbi 14 milion lekë të reja gjiro në vit, biznese që u mbyllën apo janë reduktuar ndjeshëm në aktivitetin e tyre, si dhe 100.000 punonjës në biznese dhe vogla, të cilët kanë punuar, por kanë punuar me gjiro minimale për shkak të goditjes indirekte nga mbyllja e përgjithshme dhe nuk përfituan nga paketa e parë. Ndihmë është parashikuar edhe për bizneset në sektorin e turizmit dhe të fasonëve. Në dispozicion është vendosur një instrument financiar me vlerë prej 150 milion dollarësh. Instrumenti i ri financiar për turizmin, industrinë fason dhe biznetet prodhuese është një tjetër garanci sovrane për 150 milion dollarësh. Kjo do të vjen në dispozicion, por me një ndarje risku në qeverisë dhe banka, duke pasur parasysh. Kriu i qeverisë bëri me dije se do të shtyhen edhe pagesat e tatim fitimit për bizneset e vogla e të mëdha. Pagesat dhe kësteve të tatim fitimit do të mund t'i bëjnë pas datës 30 shtatorë. Ndërsa për turizm, fasonot, call center dhe bizneset e vogla, të gjitha bizneset e vogla me gjiro dhe në 14 milion lek në vit, ose 120 mijë dollar, pagesat do të shtyhen për te 31 vjetorit të këti viti. Për të përballuar situatën e pandemisë së krijuar nga COVID-19, Kryeministri Edi Rama i kërkoi opozitës që të bashkohet dhe të lërë mënjan për çarjet politike.